përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët përsëri. Në videon e ditës së sotme do të testoj një recetë të dhënë nga dikush tjetër, meqense edhe ju i pëlqeni shumë këto videot ku unë testoj recetat dhe kështu ju tregoj nëse vërtet funksionojnë. Bëhet fjalë për një recetë e cila mund të na ndihmojë në reduktimin e rradhave të zinj poshtë syve. Edhe unë para disa kohësh kam bërë një video të tillë këtu në YouTube ku ju kam treguar mënyrën time të thjeshtë se si unë kujdesem për rradhat e zinj poshtë syve, por meqense unë nuk është se e kam gjenetike, nuk është se e kam në rracë këtë problem, dhe ta kem gjithmonë, por vetëm në 2-3 ditë në muaj, ku jam në ditët e ciklit, normalisht aty trupi është pak më i dobët dhe rrathët bëhen më evident. Dhe ajo recetë ime me ato dy ingredientë të thjeshtë, për mua funksionon, duke qenë që nuk është ndonjë gjë që më shqetëson shumë, por për vajzat e tjera, të cilat i kanë rrathët gjatë gjithë kohës, shumë evident. Dhe kjo nuk është se ju vjen vetëm në ditët kur janë me cikël, por e kanë çdo ditë të muajit, sepse mund ta kenë gjenetike ose mund të ketë faktor nga më të ndryshmit, bën shumë efekt kjo receta e ditës së sotme që ka përbërës të cilët i blejmë në farmaci. Prandaj mezi po pres tani që ta provoj, e kam bërë dhe e kam bërë në orën 7 të mëngjesit. Tani është ora 3:30 dhe është momenti që ta provoj. Çfarë ta marr rezultatin. Por nuk do ta këshilloja këtë recetë vetëm në rastet kur kemi probleme me rrathët, por do ta këshilloja shumë edhe për të masazhuar pjesën poshtë syve dhe kështu mund të mbajmë tamam në kontroll rrudhat dhe pjesa e poshtme e syrit mos të rrudhet shpejt, por të rrudhet sa më vonë të jetë e mundur. Atëherë, postimi që unë kam parë në Instagram është ky dhe Arbër Bytyqi thotë si të reduktoni e rrathët e zinj poshtë syve. Shpjegon në fillim mënyrën e përgatitjes, ku të marrim vajin e bajames, të zhytim në të kapsulat të vitaminës E, dhe të lëmë që të shpërndahen brenda natës, më pas të fillojmë përdorimin. Më pas shpjegon edhe mënyrën e përdorimit, ku të zhytim një top pambukun në këtë përzierje dhe të masazhojmë butësisht këtë pjesë poshtë syve, dhe të lëmë ato gjatë gjithë natës, kur të çojmë në mëngjes, të lajmë ujë të ngrohtë dhe këtë ta përsërisim gjithmonë. Unë e kam përgatitur dhe kam marrë këtë pako me disketa pambuku. Një disket pambuku e kam ndarë në gjysëm, e kështu do të jetë më e lehtë për ta vendosur tek pjesa poshtë syve sepse e kap të gjithë. Vitaminat E që do të përdor janë këto këtu, të cilat i kam marrë në farmaci, dhe do të përdor vetëm 2 kapsula. Arbri në fakt i vendos kapsulat që të rreten aty, por unë nuk do t'i lë, thjesht do t'i çaj dhe do të marr lëngun e tyre. Gjithashtu vaj i bajames është i blerë në farmaci, kam vendosur një lugë gjelle në këtë tas. Dhe mjafton të hedhim 2 kapsulat dhe kështu e kam lënë të pushoj, si që thash, për disa orë. Në këtë moment, vaji është komplet i thithur nga disketat e pambukut dhe është gati për ta aplikuar. Tani, fytyra ime është e pastruar, nuk kam as make-up, nuk kam as një gjë, do ta këshilloja këtë që ta bëni çdo darkë, sepse normalisht ndihmon shumë, siç u thash, edhe me rrudha. Marrim disketat e pambukut, i vendosim këtu. Ta shtrydhe dhe tjetër në mënyrë që mos laparosa me vajin. Okay. Kjo është shumë e thjesht për të pregatitur dhe jam shumë e sigur që ka shumë benefite për lëkurën. Tani do ta mbaj për pak, për një 2 minuta, sepse mendoj që mbase lëkura ka nevojë ta thith pak këtë përzierje dhe më pas do të filloj masazhimin. Ja ku jam, përsëri, kaluan 2 minutat, kjo është me të vërtetë shumë relaksuese. Dhe tani, si që kemi disketat e pambukut, letë, do të filloj të masazhoj pjesën poshtë syve. Në që ose do të kishin dhe një që mund t'ja u bëj këtë, do t'ishte super. Unë duhet t'a bëj vetë, për rezultati është po e njëj, për në që ose keni dikët tjetër që mund t'u ndihmoj masazhuar këtë pjesë, do t'ishte akoma dhe më mirë. E mira është që në momentin kur masazhojmë këtë pjesë,
Duhet që të kemi shumë kujdes dhe mos e tërheqim shumë lëkurën. Dhe mënyra është kjo, duke e tërhequr pak lart, lehtë. Kështu. Dhe duke e çuar pambukun përbrenda. Në mënyrë që të kapet komplet. Kështu. Mund ta bëjmë për disa minuta. Kështu varet edhe se sa kohë kemi. Por një formë tjetër që unë zakonisht e përdor për të masazhuar pjesën e poshtme të syrit, sidomos kur vendos kremin, është edhe me gishta, kështu, me mollzat e gishtave, duke e goditur në këtë formë. Kjo realisht ndihmon për rrudhat, sepse gjaku fillon qarkullon më mirë, pompon, pjesa bëhet më tonifikuar, ngjyra gjithashtu duket më mirë. Dhe do t'ja u rekomandoja çdo darkë që ta bënit një masazh të tillë, sidomos kur vendosni kremin para se të flini. Me të vërtetë ndihmoj shumë me rrudhat. Dhe shumë vajza të cilat më kanë shkruar në Instagram për sa i përket rrudhave poshtë syrit, do t'ju rekomandoja këtë që un po bëj sot, qoftë edhe vetëm me vajin e bajames, të bëjnë masazh pjesës poshtë syrit. Do të shikoni me të vërtetë rezultat pas një periudhe ku ta keni bërë sistematikisht çdo darkë. Vaji bajames është një mrekulli për lëkurën, sidomos për rrudhat, arrin një rezultat fantastik. Dhe ky është masazhi që unë do të bëj. Kështu duhet ta bëni edhe ju në shtëpi. Dhe gjithë çfarë ka mbetur, do ta mbaj për gjithë natën. Në këtë mënyrë do të shohim tamam rezultatin. Dhe lëkura është shumë e butë, bëjeni vajin e bajames çdo darkë poshtë syve. Pjesa poshtë syve është ajo cila rrudhet më shpejt, sepse lëkura këtu është shumë delikate, plus që nga mimika, gjithkohë s'keshim ose rrudhem syt nga dielli. Është pjesa që rrudhet më shpejt, nga faktorë të ndryshëm, por edhe nga dehidratimi. Ndaj pini sa më shumë ujë dhe masazhoni me vaj bajame e këtë pjesë. Do të hiqni në këtë mënyrë jo vetëm rrathët, por edhe rrudhat. Dhe këtë mask mund të provoni në çfarë do lloj moshe, nuk është e thënë, kjo për mendimin tim nuk ka asnjë rezultat negativ. Gjithsesi ju, nëse keni informacion më tepër për këtë që unë bëra sot, më shkruani te komentet dhe më ndriçoni mendjen me eksperiencën tuaj, nuk e di nëse e keni provuar ndonjëherë në shtëpi. Por mua realisht po më pëlqen dhe ka një aromë fantastike. Por gjithsesi më shkruani për mënyrën se si ju është dukur, në qoftë se e keni provuar më parë. Por unë vlerësoj shumë vajin e bajames së ëmbël për lëkurën. Është me të vërtet fantastik, unë e përdor edhe për flokët, ju kam treguar në video më përpara. Dhe gjatkohë si kam qenë shtatzan, e kam përdorur në gjithë trupin. Dhe unë po vazhdoj edhe pak me masazhin. Edhe ja, kjo është. Kjo është, në këtë moment, pasi e keni bërë në dark, duhet thjesht të flini gjumë dhe kur të çoni në mëngjes, e lani fytyrën me ujë të ngrohtë e të vendosni përsëri kremin që vendosni poshtë syve. Është shumë e thjeshtë, do t'ja u rekomandoja të gjithave. Në qoftë se nuk jeni alergjike nga këto përbërës. Shumë faleminderit për kohën tuaj, provojeni, jam e sigur që do t'ju pëlqej. Me gjitha ka një aromë shumë të mirë. Kjo pra të dashura, ishte video e ditës së sotme, uroj që t'ju ketë pëlqyer, në qoftë se po mos harroni të jepni një like dhe të bëni subscribe në kanalin tim. Shpresoj shumë që t'jetë shumë e dobishme për ju. Do të shihemi përsëri me video të tjera, në qoftë se dikush është i ri aty dhe po më shoh për herë të parë, mos harro të bësh subscribe dhe të klikosh edhe zilën e vogël, sepse është me të vërtetë shumë e rëndësishme për mua. Do të shihemi përsëri me video të tjera, me receta të tjera, do të provojmë në vazhdim sa më shumë gjëra që të mundemi, gjëra që vërtet na shërbejnë. Ja pra, kjo ishte. Mirupafshim. Do të shihemi përsëri.